Hagi Ishak Efendi Hoxha, këlindur në Sukubin me 1929, në një familje fshatare. Baba i ti Bajrami dhe nëna Fatime rritën dhe shkolluan tre fëmijë. Rrjedh nga një familje me tradita fetare, ku brez pas brezi, nga kufis, kanë dalë prijes fetar. Tash me shumë se 50 vite është në shërbim të komunitetit islam. Po thue se nga fillimi karrierës së tij si hoç, ka shërbyer në kunje mbi 40 vite, deri në dalje në pension në vitin 2011. Përshëndetje, miqtë dashur, përshëndetje, miqtë të emisionit Portreti. Vazhdojmë neve me ciklin e emisioneve që në vazhdimësi ju sjellim rrëfime dhe tregime të ndryshme nga personazhe të njohur. Kësaj radhe jemi fokusuar tek një pris fetar, i cili plot 50 vite ka shërbyer, ka qenë në shërbim të bashkisë islame. Bëhet fjalë për Haxhi Ishak Efendi Hoxha, pra 50 vite në shërbim të komunitetit islam, ndërsa karrierën e tij, të themi, në përgjithësi e ka të dedikuar në një fshat në Kunje. Ai sot para jush do të rrëfej për biografinë e tij, të cilën e ka të bujshme, dhe do të flas për të gjitha peripetitë e jetës nga veçlia e gjermësot. Përshëndetje. Mirë se keni ardhur. Mirë se u kemi gjetë. Faleminderit që hapet dyert te Konakut dhe faleminderit që po bëni pjesë këtij emisioni. Zotri Efendi, biseden do ta fillojmë si zakonisht me të gjithë protagonistët me biografin tuaj jetësore, duke filluar nga fëmijëria, edhe do të shkojmë kështu në mënyrë graduale. Të shohim në fakt kush është Haxhi Ishak Efendi Hoxha, ku ka lind, kush janë prindret, ku a shkolluar dhe shkojmë kështu me ra. Falëndërimi ta kanë Zotit Gjellëshanu Gjellëralëhu, salavat e selame, pejgamberit Muhammedi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Parën herë ju falenderoj si stafin e televizionit të UTA, që keni begënis me marë intervist me mu. Unë jam Ishak Efendi Hoxha. Për parë mbi emnin e kam pasë Lucovic. Ma vone kam ndru e kam bo Hoxha, si e kun pas të partë tonë. Jam i linun me 1949 në fshatin Sukubin, prej babes Bajramit, prej nanës Fatimes. Shkollën filore e ka kryer në Sukubin, atë djeçare në Katërkoll, ndërsa medresen e ka përfunduar në vitin 1964-65 në Prishtin. Nga kjo periudhë kohore, Efendi Hoxha flet për vështërsitë e kohës, për numrin e madh të nxënësve që ndiqnin mësimin në shkollën fillore në Sukubin. Mësuesit e tij të parë mban mend të kenë qenë Xhemal Avdiu, Mehmet Cuca, Met Cuca e të tjerë, për të cilët edhe sot në këtë moshë ka një konsiderat të madhe. Mësuesit kishin respekt të madh nga nxënësit, por edhe nga banorët e zonës. Shkollën fillore kam kryer në Sukubin. Kena kenë shumë nxënës në shkollën fillore të Sukubinës. Për afërsisht, sa nxënës keni qenë kur thoni shumë? Sa është ajo? Prej 25 e më tepër. Në shkollën fillore këtu? Po, në shkollën fillore, Djermër Vajza, është. Si e kena kryer shkollën fillore në Sukubin. Të ndalimi të shkolla fillore në Sukubin. Bani men, kush ka qenë mësusi i parë? Kush ju ka mësu juve? Mësusi i parë, Mehmet Cuca, është, Xhemal Avdiu, Met Cuca. Si e kena kry shkollën fillore, unë kam kenë me vjetë maj vogli.
se kon ken në shkollën fillore ton në Sukubin prej 45-et e përpjet. Mi po kur e kon kry shkollën fillore ton, disa me korespondencë kon heme e kry edhe 8-vjeçaren në Vladimir. Ata që unë kem pi 45-et, ata ju deshme së nej privat mi edhe për me vazhdu në shkollën. Pi Sukubinet, kena kënë masë 20 vetë që kena shku në shkollë në Vladimir, në Gadrkollës, kam. Nuk ka kena asfalt si sëtë. Nuk lë pa përmendur edhe kushtet ekstreme të varfërisë që kishin hyrë pothuese në palcën e banorëve të zonës, ku mungonte pothuese çdo gjë, nga veshpathja e deri tek rryma, uji, infrastruktura rrugore e shumë çka tjetër, por në përgjithësi këto kushte ishin për të gjithë pa dallim. Edhe pse në kushte varfërie, Hoxha shprehet se ka ekzistuar një varfëri, por zemrat kanë qenë më të pastra, dashuria ndërmjet njerëzve më e madhe. Çdo punë është kryer duke i ndihmuar njëri tjetrit. Nuk ka pas dallim se dikush ka ish më i veshur, dikush është më i vart. Shihun kur ka ra për tank ra njësoj. S'kena pas as molese që me bënë tëna. Dhe me thonë që aqë shtijësi ka kënë koha se po njëcit kënë kënë edhe kënë përbalu këtë gjenë e krejtë s'ka ma mirë. Dashnia ka kënë ma madhe. Mësimi ka kënë ma i fortë. Në zanë që e konë kry shkollën e Gëdërkollës, gjithë ko konë kënë të livdumë, shëmullorë. E ta janë të gjanë që ne në konë dhanë për parësi, po duhet me falenderu mësusat se bima që ishtë në vëzhli njëhet që në konë ujitë si duhet. Edhe nuk kena pas me së nëjë probleme ma gjatë. Si e kena kry shkollën e Gëdërkollës, dikush është regjistru në shkollën e mesme teknike, ekonomike, bujqësore, po dhe disa jo si kam kenon edhe në medrese. Ky konak kanë zjerë shumë prijes vetar. Haxhi Ishak Efendi Hoxha është brezi nën që ka dalë nga kyfis. Për ndryshe, edhe gjyshi i Hoxhës ka qenë imam në Selit. Ju rjedhni nga një familje e cila brez pa brezi ka trashikut dhe mi tjenë Hoxha tjenë prisa fetar. Ju jeni i nënti brez, apo? Pa, i nënti brez, jam. Të flasim pak për biografinë e gjyshave tu, të cilat kanë qenë prisa, të cilat kanë qenë mandje një, ka qenë edhe kryetari komunës atëherë të Katërkollës. Bashkia Islame për para ka kënë në Shkup. Prej Shkupit janë dekretat se kush ku me kënë imam. Mi po ishtë kërku imami në trojet tona. Ata e konë propozu gjyshin, Mollaramin, me ardhën të atroje. Ka ardhën të atroje. Dhe më thanë se në disa varianta janë se në Selit, a në disa varianta janë se në Kunje. Po të është aty nuk dihet e vërteta. Po ma e vërteta është kja në Selit. Se Selit e ka pas shpine vet, aty ka banu, aty ka linë dhe qamili. Gjyshi jonë ka keni martum dy herë. Grune parë e ka pas prej Gusinjet. Me grut parë ka pas Shëfqetin edhe Regjepin. Ka dek gruja parë ishë martu në Pej. Vendin e parë na të shpis në Pej e kena pas në Kapishnicë. Me grut dytë ka pas dy djelën, Malla Jakupin edhe Qamilin. Mirë po,
Molla Rama ka pas qef minis Jakupin për hoxhë. Madhja jeme, i ka ni të bisidu, se nuset si nuset, vetëm se nuk kon guzu me thanë, kur gjanë tjetër, vetëm me... I ka han kishe me pas qef mi qu Jakupin në medresën Shkoder, por nuk ka kush me rajrujt, me rajrujt baktin. Kja i ka hanë shikja, a ban me folon, unë nuse jam, po unë do mi ban më le Jakupin hoqë. Ishtë që gjyshi e ka rokë, madhe. Edhe e ka nisë, e ka kryu më le Jakupin, u ban hoqë. Mi po më le Jakupin gjithmonë, mi pa thonë madhja jeme, qa da, a i ka kap e ka rukë. Unë i ka thonë, unë pitet janë bë hoqë. Me të shkelun ty, më vretë zoti. Dere ndekja ka përmenë, vetëm një jam ka bë hoqë, që unë kishe kena ashtë. Qamili ka le në selit. Mirë po, Qamili ka ken, ishtë marrë, ka kry shkollën e bujësore në Tiranë. Në atë kohë. Në atë kohë. Mm-hmm. Me... Ta tjerë nuk i dita ta e me ta të... Dhe arrin të bëhet kryetar i komunës në Katërkolla, po? Dhe bëhet kryetar i komunës... Informiroja në atë kohë, po e më thonë ti ke pas lidhje me Mehmet Shehun, se kon edhe i ka mësu që dijen në shua edhe, e kon kap edhe e kon qunë goli atok. Me Milo Qetkovicin e me disa tjere. A i ka kena Alamet Burrit, Qamilin atë kohë, e ka arën 40 cilë. Sa ka qëndru në goli atok? Nuk disë të vërtetën të shë, mas të flasë ashtu se merën të taj zona janë të shë si gjiruhet e i tjetëri ta demantën se i ka s'ka kanë, s'ka kanë, dhe më hanë. Molla Jakupi ka prinë në Mill, 20 sa vjetë, mësën i ka kalu në Shtoder. Unë, si e kreva shkollën të dvjeçare, shkova me Idrizin e me Qazimin në medresën në Prishtinë. Mas me jetë mësën i karë dhe Izeti, dhe më thanë se Izeti ishte i 10 i bresë pas të Rahmet Kadek, e djali jam ishte i 1 mati. Që një në shkanë si tradit, që gjdo bresë me hjadhë ka një prisë fetarë. Keni regjistruar në medresën në Prishtinë. Në Prishtinë. Na flitni pak për këtë periudhë kohore. Çka është ajo që është karakteristike e kohës? Si ka qenë ai shkollim, ai udhtim? Diçka çka është e veçantë? Çfarë mbani mend nga kjo periudhë? Shikoj, un kam kalu 3 dekada. Tu është ambient tjetër. Folnje të në gjanët. Kur kam shku në Prishtinë, ambient tjetër. Kur kam dalë për imam me pri, ambient tjetër. Do më thanë se jam ishdesht mu përshtat ambientit të ati vëmit. Dhe adeteve, zakoneve, duke rëtimi? Adeteve, zakoneve, asit, se të parën herë, jera nisë to, se asë udhëtime s'ka pas, vetëm ka kanë një kamion që i ka bajt punëtorët për me shku me punun. Me ata ne kon marrë punëtorët ne, të treve, Idrizin, Qazimin edhe unë. Unë kam kanë fëmijë, maj. Herë, sa kam kry ata, asë kam ditë, sa kam kanë tivarë. Tivarë, kur kam shku në tivarë, që ka thonë ai, a thu se kam kenë malëzi krejt, kam shëdit malën e zi, ka që kam kur kena shku. Kena shku atje,
kena shkun edhe të parën herë në Tivar, jena urtë, kena shkun në Vosë me he, në Qiro, dëngë, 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 dëngë. Që ka zjatë, a ju tim shumë i gjatë? Dërën Podgoricë. Mm-hmm. Pi Podgoricët autobusit për Qakor. Ne për Qakor në pej, kur kena darë në pej, që me po, s'kena kena dalu. Pi pejet prep me autobus, ose me voz dërën Fushkos, me voz dërën Fushkosoves, pi Fushkosoves me autobus dërën Medresë, mi po atje në konë prit mirë. Për atë punë, bonës me përken Kosovë, në kishim i kënë dibitos, ose kishim shku, në konë vanë për krahje. Pse na, kur kena shku në Medresë, në s'kena ditë, se ka kena të kohë në lume me i tepi. Që kena ditë në? Vetëm se kena pa Hoxhën si figurë. Kush me të mësu? Bismillahi. Vetëm qatë kështë qatë të mësu nana e baba, se përse gjana tjera tana. Mi po në konë dhonë ajsë për krahje, si në konë... Organizu? Organizu që me kenë, me mujtë me kenë imam për Ramazan. Ju kanë mundësu. Ja, kanë mundësu. Aha, se ju kanë ata, mundësu. Ata, pa kry me dresen, ju keni fillu të punoni... Po, a disa ka kenë razlika në njëtë nesh, edhe në zonësove të Macedonisë edhe të Prishtinës. Ata kënë ditë me lecu Kuran, në s'kena ditë një gërë. Dhe të thotë, ju s'keni pas bazën elementare të lecimit, dhe risa ato kanë qenë shumë para jush, apo? Ata, ja, kënë kanë shumë para nesh, po, na kena, ka herë, kur u bëshim të tre bashkë. Se unë kam kënë generata e dytë mas i drizit e qazimit. E shkollë së mesë, mëse ka kënë përpara gjerata me dresja e ullët. Mëse nëj është bon me dresja e mesme. Ata kënoshin Kuran në... Po, për i kohë shkurt, në konë marë profesorët, i falenderoj shumë, s'pa ju në pëjmen po tanëve, zbashur dhe tana, që në konë bon... Ju kanë mundësu, ju kanë afsu. Ju kanë afsu që me lezu Koran, me ditë qështit fetare, edhe me në bon prinsa që me mujtë me prinë për Ramazan. Ta janë të gjanët që në duhet një falëndëru shumë, se si ka kënë kohë në atë kohë, ju me azot... e përfundoni medresën dhe pa përfunduar medresën, filloni të shërbemi gjatë Ramazanit. Gjatë Ramazanit, no. Ramazani i parë ka kënë kruqë. Mm-hmm. Qfarë mani mendë? Se zakonisht o gjatë që prinë, Shikja, maj men... Koha Ramazanit është e veçantë se janë ato iftaret, ftesat, thirrjet që kur nuk mungojnë, apo? Maj men është si, se njeri unë e man e qeshqe shpirtnore. Mm-hmm. Kam shku me bicikletë. Sa kem bicikletë, kush ka pas bicikletë, ka kenë, ti më thanë, pasaniku maj mathë. Po me shduk dërë në krosh se kam shku rrugë smoqme. Mm-hmm. Herë shkoshe ka Kunja, herë shkoshe ka Ulcini, po më duk të. Mi po me jabon zoti shqyqyrin, unë në krosh kam kalu, s'ka ma mirë. Filimisht ka filluar të punoj pa kryer me dresen, gjatë muaj të Ramazanit në Rozhari. Periull kjo të cilën e kujton çdo herë. Merë urdhër nga Hafiz Shqyqëri Efendi Bakalli, i cili në atë kohë ka qenë kryetari Bashkisë Islame të Malit të Zi. Ky rrugëtim për Imam Isakun nuk ka qenë i lehtë, pasi duhej të shërbente në një vend të largët, ku nuk njihte asken, po as quhen malazese nuk e zotronte. Vitin e arshëm, vim për Prishtinët, mund në ardhë për mas më ardhë, mas më shku dy herë prej Tivarit në Podgoricë, mm-hmm. me marrë dekretat që për Ramazan ku me shku. Vim të Rahmetli Bakalovici,
Ha, keni ardh, po, keni ardh, mirë, thët. Ti sa këti qazim, me më këthy mrapa më shku për Rozhaj. Idrizit janë e për në Dobrovod. Oh, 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 ko është kja Rozhaja, mërë? Ko është ma Rozhaja? E dëshim qazim, ko është ma Rozhaja? Qazimi që qazimi, pastra, me të... Hajma se të pa gjemë, thët. Hajtë marrë së qëvarë. Na ne pa i dekretin, ma të... Si, pa, e pame se si pa, duke, do të shohin edhe të rishikuesit, pa, si duke edhe, një dekret në atë ko. Edhe, hypim, shkojmë në autobus Kastanic, cili shkan autobusi, njani shkan për Ivangrad, tjetër për Plevle, me qyrë për Rozhaj, mi po, na thonë që duhet me shku dërën në Ivangrad, a prej Ivangradit, se Ivangrad ishtë ti për pare. To. Pi Ivangradit me shku për Rozhaj lokali. Në autobus na shku me, dalim atje. Qa me ba, mërë? Ka me shku, mërë? Dvesim për një Hamdi Aram Husovi s'ko ka. Në rase nuk mundna me gjithë autobus për me shku për Rozhaj, të pashkom taj, nën. Na, edhe pa hangër, edhe pa veshëm, edhe gjuhën nuk e dishim mirë. Hërë. Kur thonë, autobusi lokal për me shku për Rozhaj. Shkom në aty, hypim në autobus, dalim atje. Shkom të kry imami Rozhajs Mehmet Vishegrazjani. Shkom atje në traskapitun të pa hangër. Ko është bashkia islame, ato kështë. Dhe vjen ai një plak me shkop. Qa kërkon ju të marë? Kena ardhë. Dini është. Qa marë dalë një është? Dini është. No nuk dalë një është marë. No e na... Ja, s'keni mjekra, jeni bandita. Kush marë bandita? Qazimi, pastë Rahmet, tak pi qantët, qalmen. A jam bandit të shtetë e unë. Ka mi, ka kene Beqirovici, Hasan Beqirovici, ka mi, ka hanë se konar, a i ka punu në bankë. A i ka kry me dresin e Shkupit. Dhe me sënaj, aj në ka marë, në ka qu shpi, në i ka hek të eshet e lakta, i ka gjithë gjindë njerëzit për me në qu mu më kalache, marën për më ka marë, Omer Kalachi, për bolati që ka qu, e ka marë kardë dhe ka marë qazimin e tëne. Po si ka qenë, si ka lutë pas taj në Rozhaj? Në Rozhaj, mu në me hek kësullën tanë në Rozhajse. Do të tjeni të knaqër? Ja i knaqër, po... Ju ka me doj lidhje kështu edhe ma gjatë? Më ka jetë lidhje. Ka jetë lidhje. Ka jetë lidhje. Sa keni qëndru në, sa keni shërby atje? Në Kallaqe, dy Ramazana. Mësaj pi Kallaqe shkam kalu në Bishev. Në Bishev, unë ishdesh mu shpërngur për i ullësinit, me marë e me kalu në Rozhaj. Atje kam shërby, dhe pi Rozhajet kam shku ushtar. Dhe me thonë, aja periudh ka kenë periudha ma e mirë e jemja. Se tonë konë për krahë. Po. Se kur u mërzit që unë, autobusit në Petnis ka kenë Jusuf Kovaci, në fillën në Petnis. Në Bjelopole ka kenë Shacil Ismailovici. Në Plevle ka kënë Recep Lika. Mi po, unë e kishe ma afer Jusuf Kovacin, edhe shkoshe autobusit, se shkote për Ivangrad, unë arqë rrishim, sa rrishim. A shko mërë ja ishë lërë, se duhet me në një natë, ku me në një natë. Në vitin 1971, a i e fund beqaris, dhe martohet me Zojen. Martes kjo, e cila u kurorzua me dy djemë. Njën nga djemët e ti e nisi, shkoj gjurme të babaj të vetë, përfundon
teologjin. Në këtë periudhë, Hoxhës i vdes nëna, vdekjen e të cilës e ka përjetuar rëndë, nën nuk të bëhet askush. Mbështetja më e fortë, emër më i bekuar, shpretaj, derisa nuk mund t'i përmbaj lotët dhe emocionet edhe pas 50 viteve. Unë jam martu me 71-shin. Me 72-shin me gruan Zojen, me 72-shin ka le djali me Dijen. Mas pa mush 40 dit m'ka dek nana, aty ishtë nërë prej aja, ata gjanët e mija që kam paramenu për me vazhdu e tana. Pse mi shdesh me majt me martu motren, mu da me argja, baba nuk një gjote që thote ja. Që thoshëm, pa të lojnë, thoshëm e vla, ja. Me të mu ikë ka të dëshme së maj. Po prep me jabonë zotit qëqyrin. Nuk mundëm muan kun e është. A është jetim një fmi pa babë? Apo është jetim kur i vdek nana? Çfarë është për një të themi fmi për një djalosh të humbë nanën? Shikja e... Nuk ju vuj këtë pytje nana, pa lidhje, duke ditur pa, se sa vlerë ka nana edhe në islam, në fenë islamet. Shikja, se është një hadisi pejgamberit që thët, ushtjen e fëmin me tamlin e halalit. Nana gjithmonë është e shpia e dinë se që banë fëmija, a baba është i bjenë në shpi. Baba dresa a mërves që banë fëmija, rruga u banë, popo, të janë të gjana që shumë lypët me avu mene nënës. Se në Koran të tri herë nana, mesaj thëtë baba. Unë me jabonë zërtit qëqyrin, si e kam vendu nënën me durët e mija, me ka pri zotit marë. Edhe kam paru në familje të tëmë. E tërën të gjana që nuk është njeri u me dek me i herë, por lypet njeri u me dek vonë shumë. Që sad a kuda që të përmanet, dhe ma thonë se shpirti këthehet, i merë selamet, prep shka në të ku ka vendin e vetë. Me librat fetare që, tana librat fetare, po na, pëse nuk i veprom disa ishtë, ka në me dhanë përgjegje para Zotit Gjëllëshanu Gjëllëshanu. I të janë të gjana që dypet shumë, të atrit me avu manën se din me të malku edhe plini, që kur mas me pas parim asë në këtë botë, asë në botën e arshme. Në Kunje, ka shërbyer po thuaj se gjithë jetën e ti, nga ku ka shumë përshtypje dhe kujtime të bukura. Ajo që vlen të përmendet, janë raportet ndërfetar dhe respekti që ka gëzuar nga banorët e zonës, me të cilët edhe sot ka kontakte. Në atë kohë, si e kreva ushtrin, një 6 muaj kam prit, se pa lirohet dhe i venet tëna. Mirë po, u liru venin në Kunje. Kam shku në provë, ata më kanë thonë, në rase ke qef me naj, bujrum, edhe kam jetë aty. Me jabon zotë qëqyrin me Kunje, i kam arritë çdo gjë. Çdo gjë që ka kenë mundësishim që mi jabon zonë aty në me mardë, me mni mua ta i kam pas shpi.
Edhe sot mi thirr, po hami se mlypet ndaj pune, me shtrëleke, si gjana është, domethënë se ata pa pritushëm kon kanë ta punë. Ja s'di më thonë. Sa keni kriju miqësi në Kunje? Qense është një zonë ku flitet gjuha serbokroate. Në cilën gjuhë keni shërbyet? Gjuhën serbokroate. E keni pas vështirë? Nashke, si thonë. Po. Rregull, në Nashke. Sa keni pas vështirë? Nuk e kam pas shtirë, vetëm e kam pas shtirë në Rëzhaj. Po, po, me ta kalzu një gjatësh, se pa kalon prep në Rëzhaj, mas tjetë kja. Kur i nishim gratë dhe të moshmit, të folë Shqip, ne ja veshim veshin mirë, që ka folë. Thoshin ata, mas me folë as një fjalë Shqip, si kur të vinë Bajrami, këtë djali, kja softja, mas mu dalu se është Shqiptarë. Ata në konë dhonë ne atë, është. Se shpesh herë, se bërra pa ju mërzis, është. Shpesh herë, bashin ata, biko, mi po në nonë. Unë thoshe, që, ku është ajë mëzatë? Është. I thoshin vajzë qora. Që është kja qora, mërë? Allah, Allah, kur vite vajza, alamet vajza e tane. Dhe më thanë se shumë gjana i kena përjetu në që, po po, unë duhet aty në kalat që me jo dhanë dorën, që më konë mundësu, në gjuhën serbo-kroate me e përmisu edhe me kalzu vasë edhe me dalë para povëzit tane. Se kur kam shumë se në bishef, se kam pas problem. Si prije sfetarë, është dhe mundësia që për 6 mandate të jetë në Bashkinë Islame të Tivalit, por edhe 2 mandate ishte në organet më të larta të Bashkisë Islame në Maltezi. Kam mbrojt imamt të parën herë. Kam mbrojt intereset e Bashkisë Islame të Tivalit. Edhe kam mbrojt intereset e Bashkisë Islame të Maltezi. Kena punu vetëm për ngritjen e Bashkisë Islame në Maltezi. Se mas me paken na, këtë e thama qik, me paken dikush tjetën vend të Idrizit, bërë edhe na ishe i deshme marrë rrugët. E ta janë të gjana që tonë na falenderon neve të moqmeve. Pse e kena majtë gacin, në dorë, po? Në dorë. Si ka ardhë Idrizi, na kena fillu, në është. Si ka ardhë në Tivarë, me sënaj Muhidini, në është. Kena fillu, mi dhanë vedit për pjetë. A kena pas vështërsina, aty e kena me pas... Me cilat vështërsina e një balafa që, me qenë se toni vështërsina. Ti zbërthejmë pa këto që tjeni matë qartë para opinionit. Pse me ban Islamski Center në Tivarë? Pse me nërtu Omer Bashi Qevërgja, e këtë Shkanjevi Qevërgja mija? Pse me qilë me i tepin? Ta janë ta gjana që na... Po po Zotin na ka një mu, edhe i kena rrit qëllimet që i kena përmenu për të ardhmit tonë që me pas se Islamski Center është në një gjami në Maltezi, Deqa dhe një Jugoslavi është të shka. Si e keni bashkëpunimin me, të themi, kolegë të juj? Sa bashkëpunoni, ta sheni në pension, si kanë me të to marrëdhëniet, raportet? Shikja, kry imami ka kenë kam pas kry imam Haxhil Seferin, mësënaj Idris Demirin, Muhidinin. Kur gjas kena ba, pa atë vet njani tjetrin. Mi po kur ka arë Muhidini, aj s'ka thonë, pa i thonë onë, aj që formë ka respektu mu, aj është, që pa i thonë onë, pa i thonë zëllinë o svjetlo,
nuk ka dhënë kur gjë. Do më thonë se marrëdhëniet, edhe se kam shku në pension, prap njësoj. Vazhdojnë. Për çdo mevlut që është bënë zeta në zetra në Sarajevë, na kena kënë të ftuam, edhe kena shku, edhe kena kënë të mirë pritun, që ashtë e munën, ashtë fort me në respektu rejsi, kryimami i Sarajevës, edhe imam tjere tonë. Ju keni kry të themi edhe obligimit e haqit. Po. Kështë një përjetim i veçant në jetën e njëri ju. Kisha dash pak të na flisni për këtë rrugëtim. Shikja, kur kam shku me bo duat për haqi, kam kjo. Mi po më thoshtë një disa kolegë ti e i marrë, pëse kjo anë. Mi po, më po një haqji. Edhe i thet një kolegu të temë, kur thet nuk keme shku thet ti në haqë. Atim, kjava. Kolegu jam thet, që ke thet i kjanë? A i thama. Sa kena rogën në më? Dhe më thonë se ishtë me të vërtetë. Po në boni Zoti risk. Ai me në përcjellin në haqë. Edhe i thamë në ati, a është aja fjala ja, se unë kam shku me bashkëtit Islamit Tivari, se a i zvini, më falë. Po pse ke folë? Haje thamë unë, të dy kena kënë bashkë që në ke ofendu, edhe të Zoti në boni dua në Kabul edhe shku me. Atë gëzim, nuk më të shfaqin. A është e mujton. Se kam arritun, ku kam ken, se kam arritun me shku me po pëndet e shenjta. Mu e para herë më shduk, ashtu. Vetëm se më noshe, ashtu. Kam harru, se ju kam thonë, se ju thras e këtë atë, pa, masi javët, masi i kam thirë që jam shnosh e mire tana. A ti tani thishën, po, da më thonë se a i gëzimi, se nuk përshkryhën e ta gjana, vetëm për atë qëret që ako ati e tana. E ta janë ta gjana që shpirt njështë feja të arrinët, që arrypet me arrit një riu në këtë botë. Shumë gjana gjatë kohës kanë ndryshuar, qëfar me ndoni, sa është tani rinia interesuar të themi të shkojnë në mejtep, të mësojnë, sa në tje dhanën më sfeje, duke qenë ju dhe në kontakt me ta, sa shihni që shkojnë në për gjamia, sa e në besimtarë në fakt? Shkja, unë rinisja heksullën. Dhe më thonë se rinia kërkon sa ma shumë, vetëm të regaj rrugën e drejtë. Unë një ashtu e di, në gjami i vinë, i kryen obligimet fetare si lypet, po, kur t'ja kalzash një ajet në hytbe ose hadis, a i rjo mund me thonë, pa ulti prej hytbes, mund me thonë, prit horë së e ke thonë gabim. E kur t'ja thush atë vërtetën, a i thët, mas ti thët du më shku gjithmonë më falë. Unë i shahve të gjanat në praksë, se njerëzit të atrit shkonë, sa t'isht e onë, nese t'aj tjetri, tesh, a i tesh, kush e ka thonë këtë, shto, filani, e të shkë në falë. E jemi këtu në Sukubina, të ku keni lindur, të themi, keni shkolluar, rritur, edhe plakur. Sa ka ndryshuar Sukubina
në aspektin të themi të popullatës, sa kanë migruar nga këto duke ditur edhe një fakt tjetër, që nga Sukubina kanë dalë shumë intelektual. Në Antëmalit mund të merret shembull Sukubina dhe Klesna, nga ku kanë dalë shumë intelektual të shquar. Kur kam shku dytën Ramazan Rozhaje, u largoshin njerëzit pimejet. Pse, i thosh, pse po largohu i mërë pimejet? Në rase e vret një kalaç, ku da me shku edhe në birë të minit, ka me të gjithë, anë gjamia. Mi po në të ko, bo me qyrë katunet e Rozhajës, ma shumë intelektual ka Rozhaja, e kalaçja, se ka në të katunet tjera të në. Dhe më thonë se edhe në Sukubin, ka pas dash komunista, dash prins fetar, dash edhe prinsa të komunës për pashmi që ja kanë nga dërkullat. Sukubina ka dhonë prinsa fetar, prinsa komunave, babën e Skënderit nga dërkullat, Skënderin në Ulqin. Një kryeministër të Kosovës, Sukubina po ka edhe im falë e harova kryeministrin e që është Albin Kurti, djali i Zaimit. Zaim Kurtit. Që kena kënë shkollë me të, da shkollë fillore, da që kur kena na në Prishtinë me të tëna, a ju martu atje, na i atje, si shumë tri që i janë, bëradhonë kishtë e kënë, aja kohë po kam desh me e plëcu nësë dëshiren edhe jam këthy në vendlinje. Ka marrë pjesë në aktivitetet të shumëta, po edhe në ceremonitë të hapjeve të objekteve fetare dhe të gjitha religioneve, ku çdoherë ka qeni respektuar. Si i vlerësoni marrëdhëniet, raportet ndër fetare në komunën e Ulqinit? Ka kanë 150 vjetori i katedralës Tivarit. Kam kanë iftum, kam kanë. Ishtë qilë katedrala në Tivar poshtë, kam kanë. Ishtë qilë kisha më razeze në Vranin, kam kanë. Në për shto festa, kam kanë gjithko. Edhe nuk kam pas dalim, edhe më konë respektu. Mi të di me të thanon. Do të thotë si pas jush, në fakt, i vlerësoni të mira. Apo? Njësoj, si me katolikt, si me pravoslavt, si me jevrejt, për mu, si me musliman, nej. Në disa vene, ojo ishte, e kanë verejt, se ata dionë ma shumë të dhanën, se jenë në masë të tëne. Se në kunje, ka pas mje shovit i brakova. Mi po ata konë thonë hodgë, ha, qa mi pagu hodgën e këta atë, mi po januse, katolike, ja honet, ata luj letra filxana dhe renadi, ja honet, a ban me folu në disha. Ha, i konë thonë marë, që da me folu ti? Për cilin hoqë? Flitin për hoqën tonë, që? Për hoqën tonë, ja, mi që fjallë mas të vinë mo. Qysha dit ish ngrit niveli i hoqës në katonën e kunjes. Kur ma me folë për imam se ish shumë e ish kështë, a e. E da me thonë, qyre sa anë është. Kur shkoshe me kënu jasina në kunje, se i kam kënu për para në përshpia të tëna, ata katolikët e prosta, ata së haknoshon jasina, ata rrishin që ke mujt me afut pushka, ka mira shput edhe është. Do më hanë se ka që konë pas respekt në i Koranit. Sa keni vështirë në pra të raste, sa është vështirë për një hoqë që të shkojnë të themi, të banja të ceremonit mortore?
Më ke thirë shumë tësh. Gjenazën e parë, kur e kam pas një tëri. Ajo është edhe kam kenë rozhaj, atyre në Bishev. Ai ka shku i shkreti i riu me gju, edhe i ka arë nevoja, e ka ullë pushken, e ka kry nevojnë, si e ka ka pushken prej me cje, e ka vra vedin. I bom për qajt e tana, një javë s'kam fjetë, dërësa kam përvede. E dyta në kunje, ka shku me gju peshk, për çdo gjuma ka ardhë, me në gjuma, atë ditë ka hanë du me shku me gju peshk. Ka shku me gju peshk, e ka pa peshkun të arë në detë, e ka nëjë svitilin, si e ka nëjë svitilin, ka pa atë peshkun, tubën matë matë peshkut edhe ja ka marrë dorën edhe krytin dinamiti. E për fëmi pak jo i herë, së mundëm heqë, mua vitë. Që ishtë i ri, pak jo i herë, pa ikë, vetëm se duhet me ikë që masë më pakush me thanë qëre, s'ka marrë e kja në lemet plakët. E të janë taj gjana që dhe më banë qalmën e më kjanë, e taj gjana që sa të kuta, edhe jam primishit e gjakut, edhe unë kam ata kur me lanë njeri u në disa gjana. Kohë me parë, dekorohet nga Ministri Punëve të Jashme të Turqisë, me mirënjohje, me motiv, kontribut dhe angazhim në përsin islame të Tivalit, si një person me më shumë përvoj pune. Ishte një kënjasi që zhvillova bisedën me juve këtu, por para se të ndajmë së bashku, e pame edhe një mirënjohje të cilët ju e keni shumë për qejë, kush ju dha mirënjohjen? Mirënjohjen, shikja se si ma i moqmi imam, me stash, si jam e vjetë, po me stash në bashkime e islamit, me përvoj punet, që i kena dhonë do prinos, si thonë ta Shqipëma, kontribut bashkësis islame, Ministri i Punëve të Jashme Turqisë, ma ka... Si shenjë falendërimi për punën, për kontributin tuaj, që gjatë gjithë kësaj kohë keni dhanë për bashkësinë islame. Tivarit. Të Tivarit. Çka është ai dhuratë për ju? Çka është ai titull për ju të themi ja njohje? Shikja, bo me dashë mi ble me pare, të të njëri s'mli për gjanë. Aja është dhe më hanë se... Një vlerësim. Ja i vlerësim që për mu, aja s'paguhet me pare. Me më dhënë, që di se sa, thëm, faliminerës, ma mirë i kja se aja. Ju keni dhe familjen tuaj, keni dy djem, një djalë ka të trashiguar, të themi, brez pas brezi, thatë kjo është tash brezi i 12, apo? Që është... I një mati. I një mdjeti, nga kjo fis që është hoq, apo? Në fakt, ka kryer fakultetin teologjik. Në bursë. Keni dhe tri mbesa? Kam edhe tri mesa. Sa një knaqën me familje? Shrikja dere tësh, edhe se ishte e nusja turkesh, babë thët, është ka i knaj, është ka i anaj. Njësaj, si kem këtë prej kravarit, një ashtu edhe të me hanë se jam i knaqën me të ta. Djalit ja keni imponuar ju, apo ka qenë dëshira ti? Djalit, kur e ka kry shkollën 8-vjeçare, i kam thënë ku da me shku. A da me shku në Prishtinë, a da me shku në Sarajevë, a da me shku në Shkupë, Kalcase, me të regjistru. Ja, më ka thënë du me shku në medrese në Shkodër. Mirë, shka, hejli sile, kena shku, kure ka kry me dresen, dhe me shku me studiu, avanti. Popo i ka pas shumë vene, e ka pas në Egjipt, e ka pas në Siri, në Turqi, edhe një vend tjetër më tësh. Oferta të qfar? Oferta për me shku si student. I ka thonë, asë nuk thamë se me shku në Egjipt, asë nuk thamë me shku
në Arabin Saudike, as nuk them me shku në Jordan, as në Turqi, të zgjidhë vetë. Kam qef me shku në Turqi, e o. Do të te ka përfunduar në Turqi? Në Turqi, po në Vurse, të Allah. Ishte një bisedë vërtet e këndshme, një bisedë spontane. I uroj që të ditë të themit të pensionit, t'i kaloni, t'i shfrytëzoni në mënyrën më të mirë, të kontriboni edhe më tej. Jo veç komunitetit të themi islam, por gjithë bashkësisë këtu. Faleminderit që u bë pjesë e misionit Portreti. Faleminderit edhe juve që keni bekenisë më ardhë. Zoti ju shpërbleft. Një ai di më thon. Pra miq të dashur, ndoqët kështu edhe një emision në Portreti. Unë ju falenderoj për vëmendjen e treguar, ndërsa neve takohemi sërish si çdo herë në të hënën, pra në orën 20:30. Deri atëherë, mirëmbrëmje.